që na intereson më shumë në fakt ku bëhet fjalë për një produkt ushqimor janë vlerat ushqyese. Sigurisht do i mësojmë që të gjitha në këto momente nëpërmjet klipit në vazhdim. Është Victoria Nacho, nutricionistja jon, e quajmë tonën sepse her pas here vjen në këtë studio, e cila do të na tregojë të gjitha vlerat ushqyese të këtij produkti. Tërë Viktoria, më më thuar se cilat janë vlerat ushqimore të vongëles, ose varaqës, si që një ndryshë në Shqipëri. Përshëndetje Bora, atëherë më bëhet shumë qefi që po flasim sot për këtë produkt, pasi është një produkt i cili gjendet në urat tona dhe tash më shfutur jashtëzakonisht shumë tek tradita e kuzhinës tonë. Në fakt, vjetrit tanë nuk është se ishin mësuar të konsumoni këto produkte deti, por ka shumë benefite, pra përmban jashtëzakonisht shumë vlera dhe prandaj do të thoja që mirë është ta kishim në traditën tonë gojja të shpesh. Për sa i përket përmbajtjes në makroelement, kryesisht do gjejmë pjesën e proteinave, përmban një sasi jashtëzakonisht shumë të vogël në karbohidrate, pothuajse të pa konsiderueshme dhe një sasi pak të lartë do thoja në yndyrë, e cila është pak yndyrë më e lartë ose le të themi ka një përmbajtje më të lartë në kolesterol. Dhe këtu mund të theksonim që personat në përgjithësi që vuajnë nga yndyrna e lartë, pra kanë kolesterolin goxhat të lartë dhe sidomos ata që vuajnë nga hiperkolesterolemia, mirë do të ishte të mos e kishin në traditën e tyre të shpesht këtë produkt ushqimor ose në një përmbajtje goxhat të lartë. Përsa i përket mikroelementëve, përmban një sasi të lartë kalciumi, pak hekur i cilin prap nuk arrin të përthithet, pra kur ne kemi kombinimin e kalciumit dhe të hekurit në produktet ushqimore, gjithmonë kalciumi si produkt makroelement është ai që përthithet kryesisht. Dhe pastaj përmban një sasi të lartë magnezi, manganiumi edhe pak zinc. Unë do të thoja që veçantia përveç këtyre produkteve që përmendëm është përmbajtja e lartë dhe në omega 3. Dieta jonë në ditët e sotshme është shumë e varfër tek omega 3 dhe këtu mund të theksonim që duke konsumuar produkte të pasura në omega 3 në arrim të japim ato yndyrnat e mira trupit, ato yndyrnat esenciale të cilat trupi nuk i prodhon vetë. Prandaj dhe do thoja është një produkt kaq i domosdoshëm. Sigurisht omega 3 gjendet edhe në produkte të tjera ushqimore, por pse jo për ta, si thuaç, për ta shtuar atë gamën e produkteve që ne konsumojmë tek ushqimi ynë. Përsa i përket përmbajtjes se sa shpesh do të këshilloja të përdorej, unë do të thoja që në përgjithësi peshku mirë do të ishte të mbërmbaje duke qenë se jemi një vend mesetar, diku te 2 herë në javë. Këto 2 herë në javë sigurisht nuk mund të themi që do përdorim vongoli, sepse është dhe një produkt i cili nuk është gjithmonë i disponueshëm në treg. Dhe madje në kjo periudha që ne tani jemi, vongoli fillon të shumohet dhe mirë do të ishte të mos përzithim ta konsumoni kaq shumë në këtë periudhë, ndoshta pak më tepër tek pjesë e verës ku ka mbaruar ajo pjesa e shumimit të saj. Dhe ndoshta një herë në javë do ishte shumë e mjaftueshme. Megjithatë mund të alternohet edhe me produkte të tjera dhe mund të konsumohet edhe 2 herë në javë në një periudhë që ne ndodhemi në një vend bregdetar dhe e kemi të disponueshëm të freskët për ta konsumuar. Sa sugjerohet tek njerëzit që mbajnë një dietë të caktuar për të konsumuar edhe vongulet, për ta pasur pjesë të ditës ose të dietës? Atëherë është shumë mirë një person i cili është me dietë mund ta ketë të kombinuar madje edhe me pasta, që do të thoja është edhe ai kombinimi ideal ose ajo pjatë që ne na vjen në mendje. Atë që do vongule vetë. Sa e imagjinojmë, bravo. Mund të ishte si përmbajtje diku te 150 gram, do të thoja për një femër mesatare, për një femër pak më trup vogël diku te 100 gram dhe meshkujt pak më shumë se 150 gram, po prap jo sasi më tepër, duke qenë se thamë që ka një përmbajtje pak më të lartë në kolesterol dhe mirë do të ishte të mos e kalonim atë sasi. Përsa i përket kombinimit pastaj me makaronat, do të thoja është ideali, duke qenë se thamë që është një produkt i cili ka një përmbajtje të lartë në proteina, ne bashkangjisim me një produkt tjetër, siç janë makarona në këtë rast, karbohidrat. Nëse do zithi madje dhe makarona integrale, atëherë do thoja që do të ishte një pjatë jashtëzakonisht më shëndetshme, e cila do bashkangjitet me salcën e domates, që do kishte atë likopenin thamë që është shumë i domosdoshëm dhe shumë antioksidant i madh, për ta kombinuar dhe për ta kompletuar atë pjatë, dhe do të thoja dhe nga ana kalorike, dhe nga kombinimi, dhe nga shija do të ishte një zgjidhje ideale. Me cilat, më fal, me cilat ushqime të tjera ose më saktë me cilat produkte të tjera kombinohet më së miri vongole dhe si duhet konsumohet ajo? Atëherë mund të kombinohet prapë me përmbajtje përsëritje në karbohidrat, siç ishin makaronat, mund ta kombinojmë dhe me orizin ose mund të bëjmë një si tip
gatimit të vongoli, ndoshta me pak perim ose zjerje me limon dhe mund ta shojmë me pak verë dhe ta shoqërojmë ndoshta me një proporcion sallate të freskët të stinës dhe ndoshta pak bukë integrale do të ishte përsëri një zgjedhje shumë e mirë për të mos e ngarkuar. Përsëri mund të përdoret edhe tek supa të ndryshme, të cilën prap vongoli duke qenë se do gatuhet në lëngun e tij do lëshoj gjithë pjesën e mikroelementëve, pra kalciumin, magnezin, të gjitha këto lëshohen në momentin që zjehen, gjenden në përmbajtje pak më të lartë tek lëngu. Në rastin e supës do jenë atje përmbajtja më e lartë. Edhe këtu ndoshta do të thoja edhe këshilla që mirë është kur ne ta gatuajmë pjesën e lëngut ta përdorim për salca, është dhe shumë i shijshëm, ndërkohë edhe vlerat e mikroelementëve nuk i humbasim. A konsumohet edhe vongla krudo, ashtu siç është thjesht e marinuar paksa? Konsumohet, por unë prap jam pak skeptike tek pjesa e krudove, jo se nuk janë shumë të shijshme janë, por duhet të jemi shumë të sigurt për se sa të freskëta janë, sepse është një burim jashtëzakonisht shumë i madh i salmonelës. Imagjinoni që në përgjithësi produktet e detit konsumohen në masë pak më të madhe në periudhën e pranverës, verës dhe pak më pak në dimër. Ndërkohë atëherë është edhe temperatura shumë e lartë dhe bakteret mund të zhvillohen dhe të shumohen në masë shumë të madhe dhe nuk është e vështirë të elmohemi përderisa produkti nuk do gatuhet. Nëse ka një përmbajtje shumë të vogël në salmonel, me këto temperatura të larta që janë, ato do bëhet si thua një bombë elmimi, le të themi, janë shumë të ndjeshme. Okay, më qenë se jemi tek pjesa e rrezikshmërisë. Cilat janë edhe momentet e tjera ku duhet kemi kujdes kur konsumojmë vongole, kur ato i kemi në pjatë? Ndoshta tek përzgjedhja, ndoshta tek gatimi, ndoshta edhe tek aty ku i blejmë, aty nga na vijnë? E pare punës, gjithmonë duhet jemi të sigurt për burimin që ne zgjedhim për ta marrë një, sidomos frutat e detit, peshku në përgjithësi, duhet jemi të sigurt për burimin. Pastaj përse e përket vongolit, mjafton të kuptojmë që kur ne zjem dhe nuk arrin të hapet, atëherë do të thotë që është një produkt pak më i ndënjur. Të njëjtën gjë na si thua, na i kallëzon pak ajo guaska që është pak më e ndënjur, pak ngjyrë më e errët. Në përgjithësi ato janë produkte më të ndënjura. Dhe pastaj kur gatuajmë, mirë është ta gatuajmë, pra më alert mundohemi të konsumojmë vongolin në formë krudo. Dhe krudot në përgjithësi të shmangen nga gratë shtazane, nga gratë që janë në laktacion, ose nga personat që në përgjithësi kanë dhe një, si thua, kanë kaluar ose një elmim, ose kanë një problem tjetër shëndetësor. Unë do të këshilloja të mos përdori. Edhe kur kemi ulcer në stomak, për shumë prap, do të ishte një mbingarkesë për stomakun tonë nga ana bakteriale, mirë do të ishte në këto raste të mos konsumohej. Dhe në rastet që ne jemi të sigurt për se sa i freskët është, atëherë të mjaftohemi ose të shtojmë jashtëzakonisht shumë limon për ta bërë, si thua, edhe pak më të lehtë, sepse në përgjithësi krudo do të kanë një përmbajtje goxha të lartë në yndyrë. Dhe në rastin e konsumojmë masë të madhe, thamë që është dhe një produkt i lartë në kolesterol, atëherë bëhet pak një bombë, le të themi, kalorike, pra ka një përmbajtje më të lartë në kalori. Për ta zbutur do të shtoja sasinë e limonit për t'i dhënë ekstra shije dhe ndoshta një proporcion pak më të vogël, edhe shumë fare mirë mund ta shijojmë. Mund të konsumohet madje edhe nga fëmijët, por kurse kemi ndonjë rrezikshmëri, kur flasim fëmijët në përgjithësi mbi 1 vjet, sepse frutat e detit atëherë fillojnë të futen në menunë e tyre ditore, të cilat mund të jenë edhe në formë supash për shembull në vend të peshkut që mund të kenë hala. Këto supat e peshkut për fëmijët do të ishin prap ideale dhe jashtëzakonisht shumë të shijshme. Si janë të ndaluara, domethënë? Nuk janë të ndaluara. Okej, mjafton të kemi kujdes vetëm me pjesën e gatimit. E theksuam vetëm pak Victoria bashkë pjesën e guaskës, por si ta dallojmë kur një vongole është e freskët? Si e dallojmë atë në treg kur e blejmë? E para punës, mirë është të zgjedhim gjithmonë vongolën kur është vongoli e madhe si madhësi, sepse dihet që nëse ne konsumojmë vongolet e vogla, vitin tjetër nuk do kemi vongole. E dyta pastaj përket se sa e ndënjur është. Në momentin që ne do ta zgjedhim, kur vongoli është e ndënjur ose është e ngordhur, e vjetër, atëherë nuk do hapet, nuk do çahet. Dhe për ta dalluar akoma më mirë, kur produkti është i freskët, nuk është më i butë, nuk është i ngurtësuar. Sigurisht këto ku shoqërojnë gjithmonë vendosen ose si thua, ruhen shumë më mirë në ujërat e detit, pra në atë formë edhe mund t'i ruajmë, edhe t'i fusim në frigorifer,
edhe të konsumojmë të nesërme, të pas nesërme, nuk është se do kemi ndonjë problem ose ndonjë helmim, mjafton të ruhen në temperatura të freskëta dhe pastaj guaska dhe ngjyra e saj është pika më kyçe që duhet gjithmonë të fokusohemi. Nëse një vongolin nuk na pëlqen ngjyra, na duket pak më ndonjë, atëherë nuk duhet ta zjejmë, sepse edhe kur zjehen të gjitha bashkë, mund të helmohemi në rast se kemi vetëm një të prishur. Në treg nuk gjendet, sidomos në tregun shqiptar, nuk gjendet vetëm vongla që vjen nga bregdeti shqiptar, por edhe ajo që vjen nga jashtë, por edhe në rastin kur ato janë të paketuara, të ambalazhuara, sa kujdes duhet patur në përzgjedhjen e këtyre? A dallojnë, a kanë ndonjë ndryshim? Sigurisht që kanë ndryshim. E parë punës kur ne marrim produktin vend tas së dijes që do kemi një siguri më të madh për sa i përket domethënë sa i freskë do të jetë. Por sa i përket produkteve të ambalazhuara, sigurisht ato si thua kanë një farë sigurie dhe në rast se ne marrim një vongol që mendojmë që është e freskët dhe nuk na del e freskët, sigurisht është më mirë të shkojmë drejt produkteve të ambalazhuara. Por tek të dyja rastet, pjesa se si do mirëmbahen është kyçi magjik. Pra, nuk duhet të dalin nga ambientet e ftohta dhe të rivendosen, do rriten ngarkesa virale. Pra, ne çfarë duam? Duam që produktin ose do ta konsumojmë në moment, ose në momentin që ne nuk do ta konsumojmë, do ta vendosim në ujë me, siç është me ujin e detit për shembull, për një ditë, dy ditë qëndron fare mirë, ose derisa, me ujë me krip. Bravo, me ujë me krip por në frigorifer, bravo, jo jashtë ambientit të frigoriferit. Dhe kur janë të ngrira, pastaj gjithmonë në akull, në 0 grada fërsisht, për të qenë sa më të sigurt. Dhe mund të jenë situash në traditën tonë, në pjatën tonë, edhe në drek, edhe në dark, varet se me çfarë do i shoqërojmë, por është një zgjedhje shumë e shëndetshme. Pra, përmendëm drek, dark, kur është vakti më i përshtatshëm, ideali për të konsumuar vongole? Unë do të thoja, nëse i shoqërojmë me pasta, do të ishte pak më mirë për drek, duke qenë se mund ta bënim edhe vaktin pak më të rënd. Ndërsa nëse do të shoqërojmë me ndonjë lloj sallate, ndoshta për në dark. Po sezoni më i përshtatshëm? Sezoni më i përshtatshëm do të ishte periudha kur ato, si thua, janë arritur, janë shumuar, pra jo shumë tani, por ndoshta pak më vonë, deri nga vjeshta do të ishte një zgjedhje ideale. Por dhe atëherë jemi të prirur për të ngrënë pak më shumë peshk dhe gjërat e detit në përgjithësi. Jemi në studio ku ne do të gatuajmë një tjetër recetë me vongole. Cila është? Paraqe sote. Paraqe sote. Kemi marrë paraqet? Paraqet, po. Paraqet. Asë njerë se kësha të gjuar këtë fjalë, sot e të gjova për herë të parë. Paraqet të cilat kanë qëndruar 3 ditë në ujë të kripur. Kemi marrë majdanoz, domate, pomodorini, limon, hudhër dhe verë. Shumë e thjeshtë. Vaj ulliri dhe piper. Krip, jo. Kullojmë paraqet si fillim, këti kemi gati për gatim. Pastaj, marim hudrën. Të hedhë vaj ulliri, unë atë përën. Po. Të hedhë, mjaftu është. Mjaftu. Qërojmë hudrën me kujtjes. Vongole duhet që të bëhen me hudra, të kemi hudra. Gjithmonë, përgjithsi frutat e detit, është prezent hudra, të kë frutat e detit. Pra edhe nëse gatuaj në shtë të frutat deti, kemi parasysh që të kemi dhe hudrë. Dhe karakteristike përdorimit hudrës është gjithmonë në fillim me vajnë. Po, që të lëshoj mirë. Që të lëshoj aromën të këvaj, sepse vaj shpërndajet të produkti dhe e merë aromën në gjithë produkti. Dhe, ndërkohë, që duhet kemi parasysh në këtë recetë? Asgjë, thjesht bëjmë procedura, vendosim. Është procedur shumë e thjesht dhe është më klasikja në shumisat e restoranteve tona. Edhe shumë e shishme, me thënë të drejtën. Dhe shia originale kjo është në fakt. Pas i kemi skuqur pak hudrën, shtojmë paraqen. Dhe tani unë kam shumë qeftë të momentin kur hapen ato në tigan.
Më pëlqen shumë. Edhe momenti që lëshojnë atë lëngun. Shëllën e shëllën lëngun e tyre. Në të që shqiptarët i pëlqenë, i pëlqenë nga rëzët. Për njësi, për dhejë sa ato kanë një shqiet veçantë, gjitha shqiet e veçantë preferonë. Janë shumë të shishme edhe kur dëgjuam pak më parë edhe vlerat ushqyese. Kanë veti shumë, kanë vlerat të ralla ushqyese. Të jarë zakonshme. Vetë fakti që është një produkt që dhjën të të poshtë detit, në nërër, me guatë, ki trajtuar mirë, në fund, ka që vockëll. Është dhe i bukurë, e? Derisa është madhësia e... Baracet janë të ndryshme. Kalon madhësia mund të shkoj në madhësin e një filxhani kafeje, për shumë. Po, po. Kemi rastis, kemi jetë edhe baracë shumë të ndaje, diçka të tilë. Tani më zbulo dhe një diçka tjetër. Mund por, të hajë ma, më shumë rritet është një lloj më e bardhë se kjo këtu. Kjo lloj, po jo, as kjo. Është me vizime kanale të tilla, domethënë. Ajo është që rritet më shumë, që bëhet e madhe. Tani krudo mund të hajë? Ka edhe krudo, po. Çdo frut deri mund të përdoret krudo. Deri te peshku dihet. Po. Tani, në momentin që ne do t'i ham krudo, si ta pastrojmë nga guacka, apo pastrohet kur ajo që ndronë në ujtë të flipur? Ato mund merret me një majthike, po? Dhe futet këtu, por gjithmonë duhet jetë në gjendje të lagur, këto kanë shumë kohë jashtë ujtë dhe janë mbyllur hermetikisht, po jetë në gjendje të lagur, ajo hapet shpejt. Të vështira, të marrin shumë kohë. Duke u hapur në këtë mënyrë. Në hapin në këtë mënyrë, edhe marrin aqë. Ndërkohë bën në një enë vajin e ullirit me majdanozin, me limon freskët, e rrehmirë që të bëhet një trup, dhe i zhyt për 10 minuta. Pas 10 minutash janë gati për të shërbyrë. Jo, nuk ndryshojnë gjyrë. Peshku, fileto e peshku të zbardhet nga marinimi i kësaj, dhe karkaleci për shumë, po ashtu. Te guackat nuk ndodhë? Jo, nuk ndodhë. Zakonisht, me sen të drejtën, më parë, në vitet e më parëshme, ku në blidhme në patok guackat, da jate një për shumë, që ishën djemë të ri, atë kohë, vini në doreza, ose në bështiu në nduar me lecka, si që thonë. Për qef, për të bajdur, për t'i zbukuruar, apo për t'i ngrënë? Për t'i ngrënë, edhe i hanin direkt ashtu, s'kishte nevoj për marinim. Dhe ja, po thuaj se i kemi gati, do t'i shuaj me vera, po do i hedhim domatën tani. Do grim dhe domatën ta kemi gati. Lëshon edhe domatja, pjesën e saj të shishme, e kombinuar me hudhën, po, me vajnë e ujirë. E pomodorini? Pomodorini është pak më e ëmbël se domatet e zakonshme dhe i shkon shumë, sepse midhja vongula varaçe, siç e dim, është pak më pak e ëmbël se vongulat e tjera të zakonshme. Dhe ka nevojë për pak ëmbëlsim. Dhe kjo mund bëhet shumë bukur me anë domates. Por gjithmonë pomodorini, se kjo është më e ëmbël nga domatet e tjera. Edhe datëri gjithashtu si vongole funksionon në gatim edhe në ruajtje, në përkujdesje, në trajtim. Po. Ashtu edhe është e njëjta. E njëjta mënyrë gatim. Jo, datëri ka një mënyrë tjetër, nuk rritet në zonën tonë, po unë e di. Po. Ajo specie rritet në shkëmb. Dhe ata që i gjuajnë kanë veglat posaçme që i fusin në shkëmb dhe i tërheqin. Dhe ajo del dhe nga shkambi, në nështë në veçanë, në njëra. Sa gjëra kemi për të shuar. Pasi paracet janë hapur plotësisht, i shuaj me verë. Pas ta i shtojmë dhe domaten. Dhe majdanozin. Dhe
Dhe për pak minuta dhe limoni. Vendosni theksen e bukës në shtëpi ose furrën. Nëse keni ndezur, vendosni feta buke pa fund. Edhe ngjijeni tek soteja. Hani dhe kënaqeni. Mua shumë pëlqen ta shijoj. Tani. Sa herë që shtrydhim limonin, na duhet lëngu i limonit për ta hedhur te veraçet. Edhe limoni shkon shumë produkteve të detit. Pra po bëjmë sotem, pjatën që e gjem po thuajse në të gjitha restorantet ku serviren produktet e detit. Baza e saj është lëngun e limonit. Po, edhe lëngun e limonit. E trazojmë pak. Dhe varaçi sotë janë gati për të shërbyer. Për të shërbyer. Për të shijuar. Tani ndodh shpesh që në për lokale, shumica e personave kanë dëshirë që ta hanë me lugë, lëngun ose në pyrë fare. E hedhin në një gotë dhe e pinë, mirë bënë, po, po, është shumë, shumë, shumë aty janë gjithë vlerat e gjithë pra, gatime. Bëjmë shumë mirë që e bëjmë ashtu, e marim me lugë dhe e hanë. Mirë të lumë shinduar, ne kemi bërë pjatën sote me vongole. Në vongole ose varaçe? Ose varaçe? Vongola varaçe. Vongola varaçe. Kjo është molusku, molusku që rritet në zonën tonë, në zonën e Divjakës dhe të Patokut. Ju përshëndesim të gjithë që na ndiqni nga Divjaka dhe Patoku, por nga gjithë Shqipëria. Mirë, faleminderit të lumshin duar, se do të vi tani një tjetër recetë për ju. Jemi munduar që të bëjmë recetat e mundshme tradicionale që i përkasin vongoles. Tani do të kemi spageti në vongole. Përshëndetje nga Divjaka. Pasi kemi zënë vongulat në det, i kemi lënë për 3 ditë në ujë të detit, të pastër, dhe ja kemi ndruar ujin disa herë që këto të përfitojnë një pastërti maksimale. Më pas, pasi mund t'i kemi zënë, i kemi lënë në ujë vongulat, këto mund të durojnë deri në 3 muaj të gjalla. Edhe çdo ditë ne mund t'i përdorim vongulat të freskëta. Sot kam menduar që me vongulat do të përgatisim linguine me vongula, kungull edhe pomodorini. Ndërkohë kemi vënë ujin të zjej, shtojmë pak kryp, pak vaj ulliri, dhe pasi ka vluar uj, shtojmë linguinet që të zjejnë, aq sa të bëhen al dente. Ndërkohë që linguinet vazhdojnë zjerjen, ne përgatisim salcën. Marim hudrën, ne grim në copa të vogla. Marim kungullin. Marim pomodorinin. Të presim në katërsh. Ndërkohë makaronat janë gati, janë zirë al dente. Dhe tani do t'i kullojmë. Pasi i kulluam, vazhdojmë procedurën e salcës. Hedhim vajin e ullirit. Shtojmë hudrën. Marim vongolën. Për një racion mjaftojnë 200 gram vongola. Shtojmë kungullën. Tani do ta shuajmë me verë. Të parë.
Marim domatet. Atëherë, në këtë rast mund mos përdorim kripën, sepse vongulat vetë mbajnë krip brënda. Dhe përdorim vetëm piperin. Vazhdojmë zgjerin për 2-3 minuta, që domatja të zbutet pak dhe të krijoj aftësinë tek salca. Shtojmë pak salcë pikante. Tani shtojmë makaronat. Ndërkohë shtojmë edhe majdanozin. Makaronat janë gati, tani mund të shërbejmë në pjatë. Vendosim pak majdanoz për dekor. Pjata me linguine dhe vongola është gati, ju bëftë mirë.